Përshëndetje dashur shikues të Klan Kosova, mirë se po takohemi edhe sot në një tjetër epizod të Apo Mje Zemër. Bashkë me mu kam tre super çifte me të cilët sot kemi me bën një super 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 show. Bashkë me mu janë Fjolla dhe Egzoni. Gjithashtu e kemi edhe Zonjen Merem edhe Zotri Nuhiur. Dhe çifti i fundit, për jo më pak i rëndësishëm, është Ardiana dhe Tavdanti. Përshëndetje. Hej, mirë se na keni ardhë. Po e fillojmë një herë emisionin me Fjollën dhe me Egzonin. Hej, mirë se na keni ardhë. Mirë se u gjetë. Mirë se u gjetë, faleminderit. Faleminderit shumë që keni pranuar ftesën tonë, Egzon. A më nëshme nga të regu pak, qështë jeni njoftu me Fjollën, qështë ja fitove zemrën? Me thonë drejtën me Fjollën, jim taku, unë i kum fillu me punu. Se e kryua shkolla e mesme. Kja kum punu në lagjet e Fjolla. Edhe kja si e vu, gëllësi e rej, kështu si një qik. Tap më ronë sy edhe. Do thot, nga Lupçi, Prishtin. Prishtin, shkolla e mesme. Edhe në pun. Par bjamë reki? Bjamë në kom ka qio. Se? Jena malla, me mallë janë. Në Lupç. Edhe je krenar, mu më pëlqen. Gjithë jem krenar. Fjoll, a e malë me më pak atë bisedin e parë që e ke bu? Ka qenë shumë knajtësi për shkak se ka qenë simpatia ime e parë në ato vite. Edhe prej asaj kohë na si jemi nda jemi bashkë. Gjatë gjithë kohës. Gjatë gjithë kohës jemi shumë mirë. A e malë me në qysha njësi me him fore me ti? Një liman. Një liman. Për shkak se u ka në market atër kër ka punu e zoni. Edhe une shkesha në shkollë, tuk t'i prej shkollës. Shkëndia të para të ndashnis. Shkëndia të para të fillun gjithë shka. Bobi, ka unë shka bje një liman kërë. Edhe une, gjithra, vishë të lipësha arsye që është me shku në market. E reja, dhe në dhe, më palqeke shumë e këzonë. Filip të shpisë, shkova anë me bli bukë. Shkova, pa dhonë heq. Pas një arsye. Po edhe, qa të ndodhe, shkëndia e parë. Okej, na përvashdojmë tek shifti i dytë, Merime dhe Nuhi, mirës nga keni ardhë. Zënja Merime, a na tregon pak, a na kthesh pak në kohë me mendu se si lindi dashuria mes juve? Na jemi njoftu me një qokoladë. Me një qokoladë? Po. Atëherë i kanë thënë po bërë Ramizit, ta që tojnë Palat i Rinis. Unë në atë kohë isha brëtsoshe, në hiju punante. Ky ka punu, ka qenë, dhe më thonë, ma i pjekon se unë. Edhe, na kur kur kemi shku me shoqen drugstore për parajt eshin Palati Trinis, ishte ajo qelë, me bleni një qokoladë, edhe këj mu tek mu për mas. A ma bre dhe qokoladë, a ma dhe qokoladë, unë e dire e hongra si a dhash asë një pikë. Oke. Dhe kur të një fundit, ja kom tonë, thash, tu bre turpiani një hera dinë, dhe ja thash të to. Edhe prej atëherit, këj më ka njekë mrapa, më ka arë, që atëherë dashtë me ty një, me i shtirë një parë këpuca për me bo një femën. O kërë me e pështirë se sëtë dore në zemër. Ashtë s'ka pas internet si kërë sëtë. O kërë shumë e pështirë me bo një femën për veti. Një po që ja arriti kë... Ja ka arriti? Një për veti. Zotri Nuhi, a na tregon pak atë pjesën tonë, atë vështirësit e tua? Po, isha me një shok. Dhe e pash një qokoladë, marë në dorë një qokoladë tjetër. Dhe aji ishte momenti ku do thot... Sa u kanë e pështirë? Darta tjemë ma i përkushtumë, që të kanë një shët për rëgëtim. Sa u kanë e pështirë me gjithë, për shembul, emrin, me gjithë ku banon, më ndej me u taku, ato takimet e para, që shikin i bu? Ka qenë ma e pështirë, ndoshta u dashtë me ndërmjetësu dikush, nuk ishe mundësi komunikim. Ishte kërë dhe rëthana a krejt tjetër. Dhe ndoshta edhe letrën kërë u dash me shkru, apo me njoftu për diçka, ka mujt me zgjatë disa ditë për me marë informacion për alja tjetër. Rëthanat kanë qenë, do thotë, jo qëfarë kemi sëtë. Po, për kushtimi, do thotë, dhe synimi për një rrugëtim. Me diken, me nda një pjesë tjetës, e ka modë vetën dhe kishme mundësi
me ja arrit, edhe me komuniku, edhe me u kuptu. E keni po, gjithë? Na, no, dit, jo mre na ditës. Atë ditë kërba ka marrë çokoladen, vetëm ka thonë, a bon me ditë e që emrin be emrin dhe ku banan. Okay. Këmë thonë, po, që me remja banën konvekt, thashe dhe t'lutë amë pësëm penga, unë studioj po, edhe jëmë shku, jëmë mikë, edhe këj me shto tani okay. E ka një e ka atë rrugën ku jëmë, onë edhe më ka përqirë. Jo, tha, e kom hangër qëkulladin, si ja kom dhonë, qysh ka qenë të hangër qëkulladin, ma ka lëshu në do. Fundit, ta kom dhonë, jo, këtë këne fundit, ta kom dhonë, jo, kretë. A që sa ka qenë, do të ndorën e saj, ku unë e kom kërku, ajo qëkulladin, kaloj të unë. Ande kibi kalu 3 vjetë.